Në plazhin e vogël u mbajt një mbrëmje festive në kuadër të festës së detarëve, cila mlodhi qytetarë dhe vizitorë të shumë për shijuar traditën, gastronominë dhe muzikën e pasur lokale. Aktiviteti u organizua në prag të shënimit të ditës së komunës së Ulqinit, duke sjellë një atmosferë të ngrohtë dhe festive buzëdetit. Mbrëmjen e hapi kryetari i komunës Gencin Imanbegu, i cili në fjalën e tij përshëndetse theksoi rëndësinë simbolike të kësaj date për qytetin. Ai u shpreh se kjo ditë përkon me përfundimin e vjeljes së ullinjve, nisjen e detarëve në lundrim dhe fillimin e sezonit turistik, duke cilësuar si një moment të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore dhe historike të Ulqinit. Të nderuar qytetare të Ulqinit, të nderuar mysafirë, dashur miq. Për mua është një nder dhe kënaqësi shumë e veçantë që për ju sonte të organizojmë feshtën e detarëve. Me rastin e shënimit të ditës së Ulqinit. Një ditë e cila ka një simbolik në vete, me shumë emocione të veçanta për të gjithë ne. Kjo datë simbolikisht shënon përfundimin e vjellës së ullinjve, nisjen e detarëve në lundrim, si dhe fillimin e sezonit turistik, dhe përfaqëson një segment të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore dhe historike të qytetit tonë. Pikërisht në këto pamje, me ullishtat, me detin dhe mikpritjet reflektohet i gjithë qyteti ynë, tradita jonë dhe ardhmja e tij. Ulqini është një qytet me histori të pasur, por edhe me potenciale të mëdha. Një qytet që ndërsheku i ka bashkuar kultura, popull dhe zakone të ndryshme, dhe pikërisht në këtë larmi e kemi forcën tonë. Sot më shumë se kur, kemi obligim të ruajmë këtë trashëgimi, por edhe të zhvillojmë atë, të ndërtojmë një qytet modern, një qytet vend i mirë për të gjithë qytetarët e saj, por edhe një destinacion i domosdoshëm për vizitorët nga gjithë bota. Veçanërisht dua të theksoj rëndësinë e njerëzve tonë, mikpritjen tonë të palodhur, peshkëtarëve, ullishtarëve, punonjësve të turizmit dhe të gjithë atyre që me punën e palëkundur kontribuojnë çdo ditë në zhvillimin e qytetit tonë. Pra ju, të nderuar qytetar, pa ju nuk do të kishte as atmosferë, as ngrohtësi që ne e ndihem sot. Sot festojmë atë që ne bën të dallueshëm. Kulturën tonë të pasur, njerëzit tonë të vyer dhe gastronominë tonë autentike. Prandaj ju ftojmë të shijoni tryezën e pasur që kanë përgatitur kuzhinierët tanë. Kuzhinierët vendor dhe programin e larmishëm që kanë përgatitur dhe për ju grupet muzikore artistët tanë. Dëshiroj të theksoj gjithashtu se vizitorët mund të shijojnë edhe ekspozitën e barkave të punuara shumë bukur, të cilat e zbukurojnë ranën tonë dhe do të jenë të ekspozuara aty deri të dielën, duke i dhënë hijeshtësi të veçantë festive. Të nderuar qytetar, ju faleminderit që jeni sot këtu, së bashku të ndërtojmë frymën e bashkësisë dhe të praninë tuaj të madhështoni këto ditë të rëndësishme. Le të jetë këto ditë të mbushura me gëzim, bashkim dhe krenari për Ulqinin tonë. Roft Ulqini dhe gëzuar ditën e komunës. Në këtë mbrëmje të pranishmit, patën mundësi të shijojnë një degustim të ushqimeve tradicionale të përgatitura nga kuzhinierë vendas, si dhe të vizitojnë ekspozitën e barkave të punuara me mjeshtri, të cilat zbukuronin bregdetin dhe jepnin një pamje autentike festës. Programi artistik ishte një tjetër pikë kulmore aktivitetit. Në skenë përfundmuan grupi muzikor Burimi si dhe shoqata të ndryshme artistike dhe kulturore, të cilat sollen në interpretime tradicionale dhe moderne. Gjithashtu publiku argëtuan nga këngëtarët Gëzim Salaj dhe Egzona Salaj, të cilët krijuan një atmosferë të gjallë dhe festive.
noći, u pola u ponoći, u ponoći, u pola u ponoći. Rodu pretiče opasnost, rodu preti, rodu pretiče opasnost, rodu preti. Oj, ha! Shege hamër, moj shege bute, më shkoj vera, moj pate ke bute. Shege hamër, moj shege bute, më shkoj vera, moj pate ke bute. Shege hamër, moj si sheqeri, hajde shkojmë o kurrin skifteri. Shege hamër, moj si sheqeri, hajde shkojmë o kurrin skifteri. Rini skifteri, moj nata ranëza, hajde shkojmë o kurrin fëllanëza. Rini skifteri, moj nata ranëza, hajde shkojmë o kurrin fëllanëza. Shege hamër, moj fumi e rrite, se me ty o do të kaloj dite. Shege hamër, moj fumi e rrite, se me ty o do të kaloj dite. Shege hamër, moj prej t'i varit, nuk të nëroj po për sytë e ballit. Shege hamër, moj prej t'i varit, nuk të nëroj o për sytë e ballit. Shege hamër, moj prej uliqinit, nuk të nëroj o për turë florinit. Shege hamër, moj prej uliqinit, nuk të nëroj o për turë florinit. Sa du dynu, du kerken
vetja hape, o tje para mu I ke zanve, e sa të ty nuk kërken, e janë, moj ulqinake, e deren, e zemrës, e vetja hape, o tje para mu I ke zanve, e sa të ty nuk kërken, e sa të ty nuk kërken. Faleminderit shumë, kalofshi mirë. Festa detarëve dëshmoi edhe një herë mikpritjen dhe shpirtin komunitar të qytetit, duke bashkuar qytetarët, artistët dhe vizitorët në një ngjarje që promovon identitetin dhe vlerat e Ulqinit.